Kryetari i Këshillit Gjyqësor ka hedhur poshtë pretendimet e kryeministrit se gjykatësit marrin paga prej 180.000 denarëve. Sipas tij, gjykatësit e vendit kanë pagët më të ulta në krahasim me vendit e rajonit. Mungesa e gjuhës shqipe në projektin Safe City ka shkaktuar reagimet e opozitas shqiptare. BDI dhe Alianca për Shqiptarët kritikojnë qeverinë dhe koalicionin Vlen për heshtje dhe mosveprim. Komisioni për mbrojtjen e konkurrencës ka gjobitur me mbi 200.000 euro 10 kompani sigurimesh, pasi vitin e kaluar kanë rritur çmimin e regjistrimit të automjeteve. Shefi i NATO-s Mark Rutte ka thënë se Rusia po përgatitet për konfrontim afatgjat. Rutte thotë se ne përballemi me rreziqe reale dhe të qëndrueshme. Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se takohemi me lajmet orës 15:55 në televizionin Shenja. Numri 1 i Këshillit Gjyqësor, Aleksandar Kambovski, ka pranuar propozimin e kreut të ekzekutivit për përpilimin e një plani financiar për gjyqësorin. Megjithatë, ai ka hedhur poshtë pretendimet e Mickoskit se kryetarët e gjykatave marrin pagë prej 180.000 denarëve dhe ka thënë se në krahasim me vendet e rajonit, gjykatësit e vendit kanë paga më të ulta. Kryetari i Këshillit Gjyqësor Aleksandar Kambovski pajtohet me propozimin e kryeministrit që Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli i Prokurorëve Publik të përgatisin një listë asaj që nevojitet në aspektin financiar dhe ta dorëzojnë atë. Absolutisht se pajtohem me kryeministrin, duhet të kemi një buxhet në mënyrë që të dim se çfarë duam, në mënyrë që buxheti qendror të mund të ndaj fondet që na nevojiten dhe nga deklaratat e tij kuptoj se ai gjithashtu pranon të vazhdojnë në atë mënyrë. Buxheti për vitin e ardhshëm, theksoi ai, tashmë është drejt përfundimit dhe bëri me dije se planifikojnë punësimin e minimumit të punonjësve të nevojshëm që mungojnë për gjykata. Lidhur me deklaratën se kryetarët e gjykatave marrin pagë prej 180.000 denarësh, Kambovski thotë se nuk ka një gjë të tillë në vend. Gjykatësi në gjykatën themelore me kompetencë themelore ka pagën neto 86.623 denar, me kompetencë të zgjeruar e ka 89.346 denar. Kryetari i gjykatës themelore ka 99.112 denar. Këto janë pagat e gjykatave themelore. Në gjykatën supreme, gjykatësi merr 105.000 denar, teksa kryetari merr 114.000 denar. I pyetur se si janë pagat e gjykatësve në krahasim me vendet e tjera, Kambovski theksoi se ne jemi prapa sa i përket pagave. Ai shtoi se që të arrijmë të kapim vendet fqinje, fillimisht duhet të kemi shpenzime më të larta. Kështu që, siç tha, kur të arrijmë këtë, atëherë do të jetë një llogaritje tjetër. Përndryshe shtoi se mbetemi prapa në aspektin e vendeve fqinje, LRM të Bashkimit Evropian. Kryetari i Këshillit Gjyqësor Aleksandar Kambovski shpreson që deri në fund të vitit Këshilli do të jetë në gjendje të propozojë antar të ri të gjykatës kushtetuese nga radhët e gjykatësve. Ky pozicion ka mbetur i zbrazë që kur gjykata administrative anuloi zgjedhjen e gjykatëses Elizabeta Dukovska si gjykatëse kushtetuese. Një ditë më parë, gjykatësa kushtetuese Jadranka Dabović Anastasovska dha dorëheqje nga posti i saj si gjykatëse e gjykatës kushtetuese. Dorëheqja, siç u informua nga gjykata, u paraqit për arsye shëndetësore dhe personale. Gjykata kushtetuese përbëhet nga 9 gjykatës, ndërsa tani mbetën 7, për shkak se prej tyre, prej kur u shkarkua gjykatësja Elizabeta Dukovska, në vendin e saj nuk është zgjedhur asnjë gjykatës tjetër. Kemi pasur më shumë mbledhje të mbajtura në Këshillin Gjyqësor, kishte dallime në aspektin e asaj, nëse merret parasysh vendimi i gjykatës administrative, nëse do të shkohet drejt për drejt me propozim të ri dhe këto të mos merren parasysh. Këtu kemi dallime të ndryshme. Dëshira ime ishte të propozoj atje, por nuk janë vetëm. Ne jemi si trup kolektiv këtu dhe duhet të kemi të paktën 8 vota për të bërë një propozim. Projekti Safe City ka shkaktuar pakënaqësi për shkak të gjobave të larta dhe SMS njoftimeve vetëm në gjuhën maqedonase, duke anashkaluar shqipen. Parti shqiptare cilësojnë këtë shkelje të kushtetutës dhe të ligjit për gjuhët. BDI dhe Alianca për Shqiptarët kritikojnë qeverinë dhe koalicionin Vlen për heshtje dhe mosveprim.
Projekti Safe City u lëshua në përdorim për provë. Dënime të shumta, madje me shifra rekorde, ju kanë arritur qytetarëve në numrat personal të tyre, duke mos anashkaluar asnjërin, qoftë nëse ka kaluar 1 km/orë mbi kufirin e lejuar. Por përtej bujës së gjobave, një tjetër detaj po shkakton pakënaqësi të madhe, mungesa e gjuhës së shqipe në dënimet e lëshuara. Njoftimet po u vinë qytetarëve vetëm në gjuhën maqedonase, duke anashkaluar kështu një të drejtë themelore, anashkalimi i gjuhës së shqipe. Ky fakt nuk ka kaluar pa reaguar edhe partitë opozitare shqiptare. Nënkryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Arbër Ademi, tha se mos respektimi i gjuhës shqipe në gjoba dëshmon edhe një herë se qeveria po bën shkelje flagrante të kushtetutës. Ajo fatkeqësisht që bie në sy është mos respektimi i gjuhës shqipe. Mos respektimi i gjuhës shqipe, edhe njëherë shkelje flagrante e kushtetutës, kemi nga kjo qeveri, kemi shkelje flagrante të ligjit për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe nga kjo qeveri. Uroj që ti teket dikujt edhe të kërkoj jo favore, jo privilegje, jo kultuqe, po të kërkoj zbatohet një drejtë e cila është e parapar me kushtetutë dhe me ligj. Ndërkaq, për Aleancën për Shqiptarët është e pafarshme që SMS porosi të lëshon pa gjuhën shqipe. Ata madje theksojnë se anashkalimi i gjuhës shqipe është problemi i përsëritur dhe i qëllimshëm, ndërsa fajsojnë koalicionin Vlen për heshtje. Nëse Vleni pretendon se përfaqëson shqiptarët në institucionet shtetërore, atëherë pse hesht përballë një shkeljeje kaq elementare dhe të përsëritur? Pse nuk reagoi për faktin se edhe ky projekt, ashtu si shumë herë më parë, injoron detyrimin ligjor për përdorimin e gjuhës shqipe? Sepse nëse një zëvendës ministër nuk arrin të sigurojë as zbatimin bazik të gjuhës shqipe të ministrisë që ai përfaqëson, atëherë roli i tij nuk është përfaqësim, është nënshtrim. Ndërkohë, mos respektimi i gjuhës shqipe ka ngritur pikpyetje dhe irritim të shumë qytetarë, të cilët e kërkojnë që institucionet të korrigjojnë sa më shpejt këtë mangësi dhe të sigurojnë respektimin e plotë të gjuhës shqipe. Udhëheqësia e LSDM-s dhe anëtarët e Këshillit Ekzekutiv dhanë dorëheqje me propozim të liderit të partisë Venko Filipçe. Nga LSDM njoftuan se dorëheqje parashtruan zëvendës kryetaria, nënkretarët, sekretari i përgjithshëm, sekretarët organizativ, si dhe të gjithë anëtarët e Këshillit Ekzekutiv. Nga LSDM thanë se me këtë hap të përgjegjshëm dhe moral, udhëheqësia e LSDM-s ka hapur hapësirë për një kapitull të ri. E gjithë kryesia e partisë opozitare maqedonase LSDM ka dhënë dorëheqje, duke u munduar kështu që këta pozita t'i freskojnë me emra të rinj. Në një komunikat të dërguar mediave, ata njoftojnë se kryesia e partisë ka dhënë dorëheqje kolektive, siç bëjnë të ditur. Dorëheqjet janë dorëzuar te Këshilli Qendror dhe te kryetari i partisë Venko Filipçe, i cili udhëheq procesin e reformave brenda partijake. Në mbledhjen e kryesisë së LSDM-s me propozim të kryetarit Venko Filipçe, zëvendës kryetaria, nënkretarët, sekretari i përgjithshëm, sekretarët organizativ, si dhe të gjithë anëtarët e kryesisë dhanë dorëheqje. Nga LSDM informojnë se në njërin nga mbledhjet e ardhshme të Këshillit Qendror, Filipçe do të propozojë për zgjidhjen e anëtarëve të rinj për organet e partisë, ndërsa për funksionet ata theksojnë se do të zgjidhen personat më kompetent, duke shtuar se do të vazhdojnë një periudhë rifreskimit dhe forcimit kadrovik përfshirje të fytyrave të reja, riorganizim, mobilizim i brendshëm, por forcë dhe energji të re për LSDM-n. Edhe Bashkimi Demokratik për Integrim pritet të reformohet pas 20 dhjetorit, ku pritet të mbahet kongresi i partisë. I pyetur nga televizioni Shenja sa ka ndonjë emër konkret deri më tani se kush do të shkarkohet ose emërohet nga funksioni partijak, nënkryetari i BDI-s Arbër Ademi konfirmoi vetëm emrin e Ali Ahmetit. Ai tha se Ahmeti do të rizgjidhet kryetari i BDI-s, ndërsa shtoi se do të ketë edhe zgjedhjet e anëtarëve të Këshillit të Përgjithshëm, pas çka do të vazhdojnë edhe shkarkime dhe emërime të emrave tjerë për pozicionet përkatëse. Në Bashkimin Demokratik për Integrim ka shumë njerëz të cilët kanë lënë gjurmë të rëndësishme, jo vetëm brenda partisë, por në të gjitha proceset që kanë karakterizuar vendin tonë, dhe si një parti e përgjithshme, shtetformuese, serioze, e cila ka legitimitetin e pakontestueshëm të shqiptarëve në vend, sigurisht se pritet që të kemi vendime të përgjithshme të cilat përkojnë me kërkesat e opinionit.
10 kompani sigurimesh vitin e kaluar kanë rritur çmimin e regjistrimit të automjeteve. Komisioni për mbrojtjen e konkurrencës i gjobiti ato me 276.000 euro, pasi ato kanë kryer formën më të rëndë të shkeljes së ligjit. Komisioni për mbrojtjen e konkurrencës ka gjobitur 10 kompani sigurimesh me një gjob totale prej 276.000 eurosh. Ata kanë bashkëpunuar mes vete dhe vitin e kaluar kanë rritur çmimin e regjistrimit të automjeteve përmes rritjes së çmimit të polisës së sigurimit të detyrueshëm për automjetet. Kjo është polisa e detyrueshme që çdo pronar automjeti duhet ta paguajë gjatë regjistrimit. Në procedurë është konstatuar se kompanitë e sigurimeve gjatë periudhës 1 mars 2024 deri më 7 maj 2024 kanë shkëmbyer informacione të ndjeshme, kanë koordinuar aktivitetet dhe në një kohë të jashtëzakonisht të shkurtër kanë marrë vendime identike ose të harmonizuara për rritjen e pjesës së premiumit për kryerjen e aktivitetit e ashtu quajtura shtesë administrative. Sipas komisionit, 10 kompanitë e sigurimeve kanë kryer formën më të rëndë të shkeljes së ligjit për mbrojtjen e konkurrencës. Kjo lloj sjelljeje përbën kufizim të konkurrencës qëllimisht, pra formën më të rëndë të shkeljes sipas nenit 7 të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës. Shkëmbimi i informacioneve dhe marrja e vendimeve të përbashkëta për çmimet zëvendëson politikën e pavarur të biznesit me veprim të koordinuar kolektiv në treg, gjë që është rreptësisht e ndaluar. Më parë, komisioni ka konstatuar kartel edhe tek marketet. Për bashkim kartelise dhe marrëveshje çmimesh, 4 zinxhir të mëdhenj marketesh janë gjobitur me nga 50.000 euro secili, si dhe lidhje e odave ekonomike me 18.000 euro. Të dy procedurat, si për marketet, ashtu edhe për kompanitë e sigurimeve, komisioni i ka nisur këtë pranverë. Përmes forumit të biznesit ku nënshkrua edhe një memorandum bashkëpunimi ekonomik, Maqedonia e Veriut dhe Serbia po thellojnë marrëdhëniet shtetërore. Zëvendës kryeministri Ivan Stojilković theksoi partneritetin e fortë mes dy vendeve dhe mundësitë e përbashkëta në tregun prej mbi 10 milion banorësh. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministria serbe Adriana Mesarović vuri në dukje rezultatet e iniciativës Ballkani i hapur për ekonominë dhe bizneset. Zëvendës kryeministri Ivan Stojilković në emër të qeverisë ka nënshkruar një memorandum mirëkuptimi dhe bashkëpunimi në sferën e ekonomisë dhe zhvillimit të biznesit me qeverinë e Republikës së Serbisë. Pas memorandumit në Shkup u zhvillua edhe forumi i biznesit, në të cilin, edhe pse ishte parapart që të fliste edhe kryeministri Hristijan Mickovski, fjalimi i tij u anulua për arsye shëndetësore, ndërkaq Stojilković foli për sukseset e qeverisë dhe për ndihmën që qeveria siguroi përmes kredisë hungareze për bizneset dhe komunat për realizimin e projekteve kapitale. Bashkëpunimin me Serbinë e vlerësoi si të suksesshëm. Me Serbinë po krijojmë partneritet të bazuar në besim, interesa të përbashkëta dhe rezultate praktike. Ekonomitë tona janë të ndërlidhura, tregjet tona plotësohen mes vete. Kompanitë tona krijojnë standarde që rriten me çdo bashkëpunim. Së bashku krijojmë treg të gjerë me mbi 10 milion njerëz me perspektiva të fuqishme në industri, energjetik dhe gjithandej. Ky forum është vendi ku lindin partneritete të reja dhe hapen kanale të reja për transport dhe import. Ndërkaq zëvendës kryeministria serbe Adriana Mesarović tha se dy vendet kanë hapësirë për zgjerim të bashkëpunimit dhe forcimit të lidhjeve ekonomike. Ajo foli edhe për arritje të dy vendeve në iniciativën Ballkani i hapur. Posljednjih godina imamo rast spoljnotrgovinski. Iniciativa Ballkani i hapur ka dhënë rezultate konkrete edhe për qytetarët, po edhe për kompanitë dhe ekonomitë. Forumi rajonal i ushqimit dhe venas i realizuar së fundmi në Serbi në kuadër të Ballkanit të hapur na tregoi edhe një herë rëndësinë e ekonomisë. Institucionet tona dhe kompanitë kanë vepruar bashkërisht dhe treguan se Ballkani mund të arrijë klasën botërore kur veprojnë bashkërisht. Në këtë forum, veç institucioneve, kanë marrë pjesë edhe përfaqësues të kompanive e bizneseve nga të dy vendet. Gjatë vitit akademik 2024-25, 3.800 student kanë zgjedhur të studiojnë në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, ndërsa 2.000 prej tyre kanë diplomuar me sukses. Rektori Lutfi Sunar theksoi se universiteti ofron 28 programe deri diplomike, 24 master dhe 9 doktorature, si dhe kushtet të standardeve ndërkombëtare që tërheqin student nga shumë vende. Rreth 40% e studentëve janë nga Turqia, por ka edhe nga rajoni dhe vendet të ndryshme të botës.
3.800 studentë gjatë vitit akademik 2024-2025 kanë vendosur që rrugën e tyre akademike ta vazhdojnë në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, kështu thuhet në njoftimin e këtij universiteti, nga kushtojnë se prej tyre 2000 kanë arritur me sukses të përfundojnë studimet. Rektori i këtij universiteti, profesor Dr. Lutfi Shoner, gjatë një takimi jo formal me gazetarët, tha se Universiteti Ndërkombëtar Ballkanik përfshin 28 programe deri diplomike, 24 programe master dhe 9 programe doktorature. Ai shtoi se studentët zgjedhin këtë universitet për shkak të kushteve të përkryera, kampusit universitar me standarde ndërkombëtare dhe mundësive teknologjike që ofrojnë si kampus. Ai tha se studentët që studiojnë në këtë universitet vijnë nga vende dhe kultura të ndryshme. There are too many Turkish students in our university. Kemi numër të madh të studentëve turq. Nëse e kthem në përqindje i bie 40%, por kemi studente nga vende të ndryshme, nga Kosova, Serbia, Mali i Zi, disa nga Bullgaria, Greqia, Shqipëria. Gjithashtu, këtë vit kemi studente edhe nga vende të tjera, edhe atë nga Kazakistani, Gjermania, Franca, Malezia dhe të tjerë. Sipas të dhënave zyrtare, diplomat e Universitetit Ndërkombëtar Ballkanik njihen nga gjithë vendet e Bashkimit Evropian, ndërkaq si universitet privat tashmë 2 vite është universiteti më i përzgjedhur nga ana e studentëve në Maqedoninë e Veriut. Si kampus posedon bibliotek me kapacitet 317 vende, qendër të inovacionit dhe zyrën e projekteve dhe kërkimit. Ministria e Arsimit dhe Shkencës publikoi listën me 2470 nxënës të Maqedonisë së Veriut që kanë fituar bursa. 900 bursa janë nga konkursi për mbështetje sociale të nxënësve, ndërsa 1570 nga konkursi për nxënësit e përfshirë në paralele duale. Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka shpallur rezultatet e konkursit për dhënien e 900 bursave për mbështetje sociale për nxënësit nga shkollat e mesme publike në vend dhe konkursin për dhënien e 1570 bursave për nxënësit e regjistruar në klasat të dyfishta, arsim profesional në të cilën realizohet arsimi praktik me një numër të shtuar orësh për vitin akademik 2025-2026. Nga ministria deklaruan se të gjithë aplikantët do të marrin një vendim përmes portalit elektronik në seksionin aplikimet e mia, në kolonën dokumenti i vendimit dhe thekson se aplikantët e pakënaqur nuk duhet të paraqesin kundërshtime ose ankesa para se të marrin një vendim. Pas marrjes së një vendimi, për aplikantët e mitur, ankesa duhet të paraqitet nga një print ose kujdestar. Pas marrjes së vendimit, ankesat i paraqiten Komisionit Shtetror për vendimmarrjen në procedurat administrative, procedurat e punës edhe mbikëqyrjen e inspektimit në shkallë të dytë, brenda 15 ditëve nga marrja e vendimit. Ndërkaq, nxënësit e shkollave të mesme që do të marrin bursë, megjithatë, nuk kanë nevojë të dorëzojnë kontrata të shtypura dhe të nënshkruara, pasi që siç njoftuan nga ministria, të drejtat dhe detyrimet e tyre në lidhje me përdorimin e bursës janë të paracaktuara në vendim. Gjatë muajit nëntor, ekipet e ndërmarrjes publike higjiena komunale Shkup kanë mbledhur dhe transportuar 1500 metra kub mbeturina të hedhura në mënyrë të parregullt, mbeturina të përziera komunale, voluminoze dhe ndërtimore. Ekopatrulla pranë higjienës komunale realizoi gjithsej 179 biseda edukative me përfaqësues të subjekteve ekonomike, si dhe me persona të cilët janë kapur duke hedhur mbeturina në mënyrë të parregullt. Gjatë muajit nëntor janë larguar 1500 metra kub mbetje nga deponit ilegale. Ndërmarrja publike higjiena komunale informoi se është ndërhyrë në pothuajse të gjitha komunat e Shkupit, si dhe në të ashtu quajturat pika të zeza ku është vërejtur hedhje e vazhdueshme e mbeturinave në hapësira publike dhe rrugore. Gjatë muajit të kaluar, ekipet e ndërmarrjes publike higjiene komunale Shkup kanë mbledhur dhe transportuar 1500 metra kub mbetje të hedhura në mënyrë të parregullt, përfshirë mbeturinë të përziera komunale, voluminoze dhe inerte nga ndërtimet. Nga higjiena komunale sqaruan se në këto të dhëna mujore nuk janë të përfshira sasitë e hequra të mbeturinave të hedhura në mënyrë të parregullt gjatë aksionit masiv për pastrim të kryeqytetit, i cili u zhvillua nga data 6 deri më 9 nëntor. Ekopatrolla pranë ndërmarrjes publike higjiena komunale Shkup realizoi gjithsej 179 biseda edukative me përfaqësues të subjekteve ekonomike, si dhe persona të cilët janë kapur duke hedhur mbeturina në mënyrë të parregullt, ku janë përgatitur edhe proces verbale. Përfaqësues të ekopatrollës informuan qytetarët për mënyrën, vendin dhe kohën kur në përputhje me dispozitat ligjore duhet t'i hedhin mbeturinat komunale dhe ato të ambalazhit.
Ishpërfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për punët e jashtme dhe zëvendës presidentja e Komisionit Evropian u morë në pyetje për 10 orë nga zyra e prokurorit publik evropian në Bruksel për menaxhimin e Akademisë Diplomatike Evropiane të Kolegjit të Evropës në Bruks. Pas marrjes në pyetje, Mogherini u liruan dhe mori pasaportën, duke mundësuar lëvizjet e lirë brenda dhe jashtë Belgjikës. Hetimi përfshin gjithashtu edhe 2 italianë të tjerë, ambasadorin Stefano Sannino, sekretari përgjithshëm i EAS, dhe Cezar Zagreti, menaxheri i kolegjit. Sipas akuzës, Sannino mund të ketë dhënë informacion të parakohshëm për tenderin duke favorizuar kolegjin. Mogherini ka kundërshtuar çdo pretendim, duke theksuar se të gjitha informacionet ishin publike dhe procedura ishte plotësisht transparente. Nuk ka pasur privilegje apo qasje në informacione konfidenciale. Blerja e ndërtesës atje me vlerë prej 3,2 milion eurosh ishte vendim i qartë dhe i domosdoshëm pa nevojë për informacion të veçantë, ka thënë ajo. Një numër ministrash të jashtëm perëndimor janë mbledhur për një takim në selinë e NATO-s në Bruksel. Shefi i NATO-s Mark Rutte ka thënë se Rusia po përgatitet për konfrontim afatgjatë. Rutte thotë se Rusia vazhdon të testojë parandalimin tonë dhe ne përballemi me rreziqe reale dhe të qëndrueshme. Ai ka thënë po ashtu se Rusia ka shkelur hapësirën ajrore të NATO-s me avion luftarak dhe dron, ka kryer sabotim dhe ka dërguar anije spiune në ujërat e saj. Këto veprime janë të pamatura dhe të rrezikshme. Rusia po punon ngushtë me Kinën, Korenë e Veriut dhe Iranin për të prishur shoqëritë tona dhe për të shqyer rregullat globale. Thotë ai dhe po përgatiten për konfrontim afatgjatë. Rutte vlerëson se vendet e NATO-s po rrisin investimet në mbrojtje, por se të gjithë duhet të tërheqin peshën e tyre. Ai shtoi se Ukraina ka nevojë për mbështetje pasi dimri po vjen dhe sulmet ruse vazhdojnë. Izraeli dhe kolonët izraelit kryen gjithsej 2124 sulme në bregun perëndimor gjatë muajit nëntor, sipas raportit të Këshillit kundër murit të ndarjes dhe vendbanimeve të PLO-s. Ushtria izraelite kreu 1523 sulme, ndërsa kolonët 621. Raporti thekson se këto veprime janë pjesë e një politike të vazhdueshme të zgjerimit kolonial dhe dhunës ndaj popullit palestines. Sulmet përfshin dhunë fizike, djegje fushash, shkatërrim pemësh, pengim të fermerëve dhe prishje të pronave. Kolonët tentuan krimin e 19 vendbanimeve të reja, gjë që sipas raportit kërkon miratim të niveleve të larta politike në Izrael. Raporti thekson një politikë të qëllimshme për spastrimin e tokave dhe fragmentimin e territoreve palestineze. Raporti konkludon se këto veprime përbëjnë një strategji të organizuar koloniale dhe jo incidente të izoluara. Shikues të nderuar, këtu kemi prekur fundin e lajmeve. Ju falenderoj që qëndruat me ne, mirupafshim.